All right. Well, Arnold is going to preach for us tonight. Arnoldi do predikoj për neve. And we're very, very thankful for Arnold. Dhe jemi shumë falenderues për Arnoldin. And I've been looking through his message today and what the Lord's given him. Dhe po shikoja mesazhin e tij sot dhe çfarë i ka dhënë Zoti. And I really believe it's something that's going to touch our heart today. Dhe besoj që do jetë diçka që vërtet do na i preki zemrën. And so you please pray for him as he comes and he preaches tonight. Kështu që ju lutem, lutuni për Arnoldin derisa vjen dhe predikon për neve. Praise the Lord. It's all there up there for our race hand. Mirëmbrëma. Good evening. Faleminderit Zotit që jemi këtu sot na dha mundësinë. Thank God that we're here today. He gave us the opportunity Ta adhurojmë atë dhe të sjellim subjekte e lutjes përpara fronit të tij. to give him glory and to give him subjects of prayer. Përpara se të përgatisja këtë mesazh, Zoti më ka drejtuar tek fjala e tij përmes një lutjeje. Before I was preparing this message, God led me to His Word through prayer, Duke mos kërkuar atë që unë dua të them, not searching for what I wanted to say, por atë që ai dëshiron që ne të dëgjojmë. but what He desires for us to hear, Dhe të jemi sinqert me ju sot, and to be sincere with you. ky mesazh nuk më ka lënë të qetë. This message has not left me in peace. Zoti ka folur zemrës time, God has spoken to my heart, jo thjesht në sipërfaqe, por thellë dhe fort. but not just at the surface, but deeply and strongly. Sepse ndonjëherë mendojmë që i dim të gjitha, Because sometimes we think we know it all, por kur përballemi me fjalën e Zotit, but when we are face to face with the Word of God, kuptojmë që kemi nevojë të shohim më thellë. we understand that we need to look deeper. Dhe ndërsa që ndroja përpara këtyre fjalëve, And when I was standing before these words, kuptova diçka shumë të rëndësishme, I understood something very important. sepse kjo nuk është thjesht një pjesë për të shpjeguar, Because this is not just a piece to be explained, por një e vërtetë që kërkon të na ndryshojë. but a truth that seeks to change us. Nuk është vetëm për ta kuptuar me mendje, Not just to understand with the mind, por për ta jetuar me zemër. but to live it with the heart. Prandaj sot nuk dua thjesht të ndaj një mesazh, Now, today I don't want to share just a message, por dua të dëgjojmë së bashku but I want us to hear together atë që Zoti ka për ne sot. what God has for us today. Dhe në këto vargje që do të lexojmë, nuk do të shohim vetëm një predikim normal, And in these verses that we are going to read, we're not going to see a preaching in the mountains, por do të shohim një nga mesazhet më të thella që Jezusi i ka dhënë. but we will see one of the deepest messages that Jesus has given us. Një mesazh që nuk flet vetëm për atëre, A message that does not only speak for them, por flet drejt për drejt edhe për ne sot. but speaks directly even today. Mateu 10, Mateu 5 vargu 1. Matthew 5:1. Dhe duke parë turmat, ai u ngjit në një mal dhe si zuri vend dishepujt e tij erdhën tek ai dhe ai hapi gojën e ai mësoi duke thënë: "Të bekuar janë të varfrit në frymë, se e tyre është mbretëria e qiellit. Të bekuar janë ata që vajtojnë." Le të ndalemi pak te këto fjalët e para të vargu 1. Let's stop at the first words at the first verse. Vargu i parë thuhet duke parë turmat. And at the first verse it says, when he sees the crowds, Ky nuk është thjesht një vështrim i zakonshëm, this is not just an ordinary sight apo një shikim sipërfaqësor. or a surface level look. Për shembull, kur ne shikojmë turmat, When we see a crowd, zakonisht shohim numra, ordinary we just see numbers. shohim njerëz pa u ndalur te historia e tyre, We just see people without stopping to look at their history apo pa e ditur se çfarë ata mbajnë brenda vetes. or what they hold inside. Por shikimi i Krishtit është ndryshe, But the sight of Jesus Christ is different sepse ai nuk po shikon vetëm një grup njerëzish. because he does not just see a crowd, Ai po shikon zemrat e tyre, but he sees their hearts lodhjet e tyre, and their worries boshllokun e tyre, and their emptiness, sepse Krishti nuk të sheh si të tjerët. because Christ does not see you like the others. Ai nuk sheh sipas asaj që tregojmë ne nga jashtë, He does not see what we show on the outside, por ai shikon drejt asaj që ti je në thellësi. but he sees what you are deeply. Ai sheh pyetje që ne nuk mund t'i themi me zë, And he
he sees the questions that we cannot speak, ose luftrat që ne nuk I tregojmë tek askujt, or the battles that we do not show anybody. dhe nevoja që ndoshta askush tjetër nuk I kupton. And sometimes the worries and the needs that nobody else understands. Dhe pikërisht kjo është ajo pjesë që e bën këtë moment kaq të fuqishëm. And this is the moment that makes it so powerful, Sepse para se ai të flas, ai sheh. because before he speaks, he sees. Para se të mësoj, ai kupton. Before he teaches, he understands. Përpara se të jap një fjalë, Before he gives a word, ai ndjen gjendjen e tyre. he takes how it feels. Dhe kjo nuk është vetëm për atë turm, And this is not just for that crowd. është edhe për ne sot, It's for us today too, sepse I njëjti Krisht because the same Christ, na sheh edhe neve, he sees us too. na dëgjon edhe neve, He hears us too, e ton dhe zemrat tona. and he sees our hearts. Dhe fakti që ai pa turmat atje, And the fact that he saw the crowds there do të thotë që askush nuk ishte I padukshëm për të. means that nobody was invisible to him. Edhe sot asnjë zemër nuk është e pa rëndësishme për të, And even today, no heart is unworthy to him, sepse asnjë njeri në sytë e tij nuk është I pavlerë. because in his eyes, nobody is worthless. Dhe ja këtu nga ky shikim And here, from this sight, fillon gjithçka që ai do të thotë më pas. starts everything that he will say onwards. Sepse siç pam Krishti shikon zemrat, Because as we saw, Christ sees the hearts, dhe ai pa nevojat e atyreve, and he saw the needs of those hearts, dhe ai shikon dhe nevojat tona. and he sees our needs too. Dhe ai fillon të predikojë And he starts to preach nga vargu 3 dhe 12. from verse 3 to 12. Të bekuar janë të varfrit në frymë, se e tyre është mbretëria e qiellit. Të bekuar janë ata që vajtojnë, se ata do të ngushëllohen. Të bekuar janë zemërbutët, se ata do të trashëgojnë dhëun. Të bekuar janë ata që kanë uri dhe etje për drejtësinë, se ata do të ngjiten, do të ngrihen. Të bekuar janë të mëshirshmit, se ata do të gjejnë mëshirë. Të bekuar janë të dëlirët në zemër, se ata do të shohin Perëndin. Të bekuar janë të paqebërësit, se ata do të thirren mbi të Perëndisë. Të bekuar janë të përsekutuarit për hir të drejtësibërjes, se e tyre është mbretëria e qiellit. Të bekuar janë ju, kur për hir tim t'ju fyejnë e t'ju persekutojnë dhe të thonë gjithë të këqijat kundër jush në mënyrë të reme. Nga zëlloni e jini teje të gëzuar, se I madh është përblimi juaj në qiell, se kështu I persekutuan edhe profetët që ishin përpara jush. Në këto vargje që sapo lexuam, In these verses that we read, Jezusi nuk po flet thjesht për lumturinë sipas ndjenjave njerëzore, Jesus does not speak of happiness only in the human emotions, por ai po përdor një fjalë shumë më të thellë, but he uses a deeper word, të bekuar. blessed. Kjo do të thotë ti je në një gjendje të favorizuar nga Perëndia, This means to be in a favored position from God, pavarësisht e thanave të jashtme. not in importance to the surroundings. Dhe ajo që është e rëndësishme And what is important është se njerëzit që Jezusi quan të bekuar, is the people that Christ calls blessed nuk janë ata që bota I konsideron të tillë. are not those that the world considers them blessed. Kjo na sfidon të kuptojmë And this challenges us to understand kush është me të vërtetë I bekuar në sytë e Perëndisë, who is truly blessed in the eyes of God. sepse bota ka standardet e veta për bekimin. Because the world has its own standards for blessed. Dhe bekimet që të ofron bota, And the blessings that the world offers, para, sukses, reati. money, success, and comfort. Por në këto vargje Jezusi përmbys çdo ide njerëzore. But in these verses, Jesus throws down every human definition. Ai thotë se të bekuar janë të varfrit në frymë, ata që vajtojnë dhe ata që përndiqen. The blessed are those that are persecuted, those that are poor. Dhe kjo nuk është mënyra si mendon bota, And this is not the way that the world thinks, por është mënyra se si mendon Perëndia. but it's the way that God thinks. Prandaj pyetja që duhet I bëjmë vetes është: And the question we need to make for ourselves, apo e masim jetën tonë sipas standardeve të botës, are we measuring our lives with humanly standards apo sipas standardeve të Perëndisë? or with the standards that God has? Tani do të ndalemi për një sekondë tek vargu 3. Now I want to stop at verse 3.
Të bekuar janë të varfrit në frymë, se e tyre është mbretëria e qiellit. Kur Jezusi thotë të varfrit në frymë, When Jesus says those that are poor in spirit, ai nuk po flet për një mungesë materiale. he isn't speaking about a material deficit, Po ai po flet për gjendjen e zemrës. but he speaks about the state of the heart. Ai po flet për njeriu që ka kuptuar një të vërtetë shumë të thellë. He's speaking about a person who understood a very deep truth. Unë jam asgjë. I am nothing, Unë kam nevojë për Perëndin. and I have need for God. Jo thjesht me një fjalë, Not only with one word, por nga thellësia e zemrës. but from the deepness of the heart. Sepse ka shumë njerëz që duken të fortë, Because there are many people that look strong, por brenda jetojnë sikur nuk kanë nevojë për Zotin. but deeply they live like they have no need for God. Ndërsa i varfër në frymë Now, the poor in spirit është ai që nuk mbështetet më te vetvetja, is the one that does not hold to his own abilities, nuk mbështetet tek drejtësia e vet, and he does not hold to his own justice, apo tek ajo që ai mendon se është e vërtetë, or to that thing that he thinks it's true, ose tek ajo që ai mendon se duhet të ndjekë për të ecur në të ardhmen. or for that thing that he thinks he needs to continue in the future, Por vetë para Perëndis, but he goes before God i dorëzuar dhe bosh, empty, dhe thot, and he says, Zot pa ty unë nuk jam asgjë. God, without you, I am nothing. Dhe kjo nuk është dobësi. And this Kjo is- është pika ku fillon gjithçka. And this is not weakness, but this is the point where everything begins. Dhe në Psalmin 51:17 na jepet edhe më thellë kjo e vërtet. And at Psalms 51:17, the deeper truth is revealed. Flimet e Perëndis janë një frymë i thyer, një zemër e thyer e të penduar. O Perëndi, ti nuk do ta përçmosh. Këtu shikojmë që Perëndia nuk kërkon një paraqitje të bukur nga jashtë, Here we see that God does not want a beautiful outside appearance, apo nuk kërkon perfeksion të dukshëm, or he doesn't want a visible perfection, apo sa të fortë ne jemi, or how strong we are, apo se sa ne mundohemi ta ndërtojmë jetën tonë. or how much we try to build our lives. Kjo nuk ka rëndësi për atë, This has no meaning to him, por ai kërkon vetëm një zë, një gjë, but he wants only one thing, një zemër që nuk justifikon mëkatin, a heart that does not justify its own sin, një zemër që nuk fshihet më para tij, a heart that does not hide before him, por një zemër që është e sinqertë dhe e hapur para tij, but a heart that is sincere and open before him, sepse një zemër e tillë because such heart ai kur nuk e përçmon. he never hates. Por kur i lidhim këto bashk, But when we put these together, i varfër në frymë do të thotë, poor in spirit means nuk është thjesht një term, it's not just a term, por është një gjendje. but it's a state. Dhe pikërisht për këtë njeri, And exactly for this person, Jezusi bën një deklaratë që përmbys gjithçka. Jesus made a declaration that throws everything under. E tyre është mbretëria e qiellit. For theirs is the heavens. Ne shikojmë te vargu këtu premtim, nuk është thjesht mendim. We see here in the verse, it's not just a thought, but it's a promise. Krishti po thotë se tyre është mbretëria e qiellit. Christ says that the kingdom of heaven is theirs. Për një zemër të dorëzuar dhe e zbrazur para tij. A heart that is completely empty before him. Jo atyre që mendojnë se janë të mjaftueshëm, Not those that think they're enough, sepse vetëm kur një zemër zbrazet nga vetvetja, because only when a heart is empty of itself, atëherë mbushet me Perëndin. then it can be filled with God. Në Te vargu 4. Now at verse 4, të bekuar janë ata që vajtojnë se ata do të ngushëllohen. Tu Jezusi nuk po flet thjesht për një trishtim emocional. Jesus here is not talking about a sadness that is emotional, Ai po flet për diçka shumë më të thellë se lotët e jashtme. but he is talking about something deeper than outside tears. Sepse në Bibël ata që vajtojnë nuk janë thjesht njerëz të pikulluar, Because in the Bible, those that weep are not just hurt people, por janë njerëz që kanë një zemër të zgjuar shpirtërisht. but those are people that have a spiritually wise mind. Janë ata që ndjejnë peshën e largësisë nga Perëndia. It's those that feel the weight of being distant from God, Janë ata që mendojnë se sa nuk mund të rrihet sa më larg Perëndisë. those that think that they can stay distant from God, Siç pamë edhe më lart, janë ata që nuk e justifikojnë më gjendjen e tyre, like we saw those that do not justify their state anymore, por thyen brenda vetes se kthehen te Zoti.
but they turn to God. Ky nuk është thjesht një trishtim njerëzor, This is not just a humanly sadness, por është diçka që të zgjon për brenda dhe të thotë, but it's something that awakes you from the inside and tells you, unë kam nevojë për Perëndin. I have a need for God. Do të dani tek Psalmi 34:18. Now I want to stop at Psalm 34:18. Zoti është pranë atyre që janë të një zemre të thyer dhe ai i shpëton ata që janë të një frymë të penduar. Kjo nuk është një afërsi e zakonshme, This is not an ordinary closeness, por është një afrim I Perëndisë që vjen për të ngushëlluar. but it's a closeness that comes from God Himself to help you in times of sadness, Për të shoruar dhe për të ngritur atë që është I rrëzuar. to heal and to rise up those that are fallen. Dhe kjo është shumë e fortë. And this is very powerful. Tani të mendojmë për një sekond. Now let's think for a second, Njerëzit që na rrethojnë, the people that surround us, bota që thot Perëndia që nuk janë njerëzit e shpëtuar. and the world that God says that the people are not saved. Ata kur të shikojnë të rrëzuar They, when they see you fallen, ose jo të fuqishëm, or when you're weak, ata zakonisht largohen sepse ata të duan që ti të jesh I fortë për interesat e tyre. they distance themselves from you because they want you to be powerful for their own interest. Por Perëndia afrohet pikërisht atëherë kur të tjerët të shmangin. But God comes close in the time when others are distant, Ai të merr më afër vetes. and He brings you closer to Himself. Dhe kjo e vërtet bëhet edhe më e qartë te 2 Korintasve 7:10. And this truth becomes even clearer at 2 Corinthians 7. Sepse pikullimi I Perëndishëm vepron pendim për shpëtim, për të tillë pikullim s'është për të penduar, por pikullimi I botës vepron vdekje. Ka një trishtrim që vjen nga bota There is a sadness that comes from the world, dhe ka një trishtrim që vjen nga Perëndia. and there is a sadness that comes from God. Trishtimi I botës vjen, And the sadness from the world comes turpi ose pasoja, from the shame and the consequences, sepse kur ne gabojmë, because when we make a mistake, fillojmë ndihemi të turpruar me atë gabim që bërëm. we feel ashamed of that mistake. Por ne kur gabojmë, But when we make that mistake, ne shikojmë pasojat e atij gabimit. we see the consequences of this mistake. Por a fitojmë ne gjë nga këto? But do we gain anything from this? Por to nuk sjellin jetë, And these do not bring life, por thjesht to mund të rrëzojnë më poshtë, but these just only make you fall deeper, mund të mbajnë në errësirë, and it can hold you in darkness, mund të lënë edhe pa shpresë. and they can leave you hopeless. Por trishtimi që vjen nga Perëndia But the sadness that comes from God, është komplet ndryshe, it's completely different, sepse ai vjen nga fryma e shenjtë, because it comes from the Holy Spirit, të zgjon zemrën, And- të hap syt dhe të çon në pendim të vërtet. and it awakes your heart, it opens your eyes, and it leads you to true redemption. Dhe në fund nuk të shkatron, And in the end, it does not destroy you, por të shpëton. but it saves you. Pra ka një trishtim që të mbyll Now, there's a sadness that closes you, dhe ka një trishtim që të hap drejt Perëndisë. and there's a sadness that makes you open before God. Ka dhimbje që të largon nga jeta And there's the pain that distances you from life, dhe ka dhimbje që të sjell në jetë. and there's the pain that makes you live. Dhe Jezusi e bën shumë të qartë. And Jesus makes it very clear, Dhe ai nuk erdhi për ata që mendojnë se janë në rregull, because He didn't come for those that think that they are okay, por për ata që e dinë që janë të thyer, but for those that know that they are broken, sepse misioni I tij nuk është të gjykojë zemrat e thyera, because His mission is not to judge the broken hearts, por t'i ngushëllojë. but to comfort them, Nuk është t'i shtyj larg, not to push them away, por t'i afrojë pranë vetes. but to bring them closer to Himself. Dhe kur I lidhim të gjitha këto së bashku, kuptojmë këtë të vërtetë të madhe. And when we connect all these things together, we understand this big truth. Perëndia nuk qëndron larg zemrës së thyer, por Ka- afrohet shumë pranë saj. God does not distance Himself from the broken heart, but He brings it closer to Himself. Dhe trishtimi që vjen nga Zoti nuk është fundi I njeriu, And the sadness that comes from God is not the end of man, por fillimi I kthimit në jetë. but the beginning of the journey back to life. Sepse pa Zotin ne jemi të humbur. Because without God, we are lost. Ai sakrifikoi jetën e tij për ne. And He sacrificed His life for us. Dhe Bibla thot shumë qartë, And the Bible says it very clearly, për shkak të mëkatit ne jemi larguar nga lavdia e Perëndisë.
because of sin we come short of the glory of God. Prandaj Perëndia na jep një zemër të trishtuar, Now, and God gives us a sad heart, jo për botën, not for the world, por për fjalën e Tij që ne të kthehemi në pendim. but for His word, so we can come in and ask for forgiveness. Pa zemra jo nuk do të jetë e trishtuar për gjërat e botës, And our heart should not be sad for the things of this world, por të jetë e trishtuar për t'i dhënë lavdi Perëndisë. but to be sad so it can give glory to God. Dhe ky nuk është një trishtim emocional i keq, And this is not a bad emotional sadness, por ky është një trishtim gëzimi, but this is a happy sadness. sepse në fund Perëndia thotë janë të bekuar. Because in the end, God says that they are blessed, Është një bekim, është një trishtim i bekuar. and it's a blessed sadness. Unë do të dalemi tek vargu 5. And I want to stop at verse 5. Të bekuar janë zemërbutët, sa ata do të trashëgojnë dhe unë. Tu Jezusi po prek një nga të vërtetat më të vështira për të kuptuar nga mendja njerëzore. And Jesus here is talking about one of the most difficult truths for the human mind to understand. Sepse zemërbutësia në Bibël nuk është dobësi. Because the soft-hearted in the Bible are not weak, As munges force, as munges reagimi. and it doesn't mean that they lack power or reaction, Është fuqia që është vënë nën kontrollin e Perëndisë. but it's power that is under the control of God. Është njëri që mund të reagojë, por zgjedh të mos udhëhiqet nga vetvetja. And this soft-hearted person is a person that can react but chooses not to in control from God. Është njeriu që nuk e përdor fuqinë për ego, And it's a person that does not use his power for his ego, por për drejtësi dhe mbitje ndaj Perëndisë. but to be humble before God. Kjo është arsyeja pse shkrimi e përshkruan këtë si një rrugë të ndryshme nga bota. And this is why the scriptures describe it as a different road as from the world. Dhe shkrimi tek Psalmi 37:11 thotë: And Psalms 37:11 says, por zemërbutët do të trashëgojnë dhe unë, dhe ata do të kënaqen në mbushollinë e paqes. Dhe tek Mateu 11:29. And at Matthew's 11:29, meni mbi vete zgjedhjen time dhe mësoni nga unë, se unë jam zemërbut dhe i përullur në zemër, dhe keni për të gjetur preje për shpirtrat tuaja. Kjo është shumë e thellë. This is very deep. Ai që ka gjithë autoritetin në qiell dhe në tokë, The one that has all authority in the heavens and the earth zgjodhi të shfaqë butësinë në mënyrën se si e trajton njeriu. chose to show softness in the way that the humans show. Pra shikojmë që zemërbutësia nuk është mungesë fuqia, So we see that a soft heart does not mean a lack in power, por mënyra e drejtë si përdoret fuqia. but the righteous way on how power is used. Në botë ekziston një mendim i fortë. And in the world there exists this strong thought, Ata që janë të fortë, ata marrin kontrollin. those that are strong, those have the control. Por tu shikojmë që Jezusi e përmbys këtë logjik. But here we see that Jesus dismisses this logic, Dhe ai thotë, ai që e drozon veten tek Perëndia është ai që në fund qëndron i sigurt. he says the one that submits to God is the one that is safe in the end. Dhe tek Isaia 29:19. And at Isaiah 29:19 it says, edhe zemërbutëve do të ushtohet nga zëllimi në Zotin, edhe të varfrit mes njerëzve do të ngazëllohen në të shenjtin e Izraelit. Prandaj kur Jezusi thotë të bekuar janë zemërbutët, And when Jesus says the soft-hearted are blessed, ai nuk po flet për njerëz të dobët, he's not speaking about weak people, por për njerëz që kanë kontroll mbi veten, but people that can control themselves, që nuk udhëhiqen nga reagimi, and those that are not driven by their reaction, që nuk jetojnë për ta fituar konfliktin, and those that do not live to win every conflict, por që jetojnë të qëndruar në drejtimin e Perëndisë. but those that live to be led under the direction of God. Dhe premtimi i tij është, And his promise is, ata do ta trashëgojnë dheun. they will inherit the earth. Ai do të ndalemi te vargu 6. Now I want to stop at verse 6. Të bekuar janë ata që kanë uri dhe etje për drejtësinë, se ata do të ngrihen. Tu Jezusi përdor dy nga ndjenjat më të forta që një njeriu. Jesus uses two of the strongest emotions that a man can know. Uri dhe etje. The hunger and thirst.
To nuk janë thjesht dëshira, And these are not just desires, por janë sinjale mbijetese. but these are survival instincts. Dhe pikërisht këtë gjuhë përdor Jezusi për jetën shpirtërore. And this is the language that Jesus uses for the spiritual life. Ai nuk po flet për një interes të lehtë ndaj Perëndis, He's not talking about a light interest towards God, por për një tërheqje të brendshme që nuk të lë të qetë. but from an inside pull that does not let you be in peace. Një kërkim që bëhet prioritet, një nevojë që nuk zhvendosohet me asgjë tjetër. A search that becomes priority and a need that cannot be replaced. Dhe Psalmi 42:1-2 thuhet: And at Psalms 42:1-2 it says, ashtu si dreri gulçon pas përrejme të ujit, kështu gulçon pas teje shpirti im o Perëndi. Shpirti im etet për Perëndin, për të gjallin Perëndi, kur do të vije të shfaqem përpara Perëndis. Këtu përshkruan një jetë të fortë për Perëndin. Here it describes a strong thirst for God, Jo thjesht një dëshirë të zakonshme, not an ordinary desire, por një kërkim të domosdoshëm. but a search that needs to be done. Shpirti nuk kënaqet me gjëra të tjera, And the soul is not happy with other things, por kënaqet duke kërkuar praninë e Perëndis. but it's happy when it searches for the presence of God. Dhe Jezusi e bën më personale te Gjoni 6:35. And Jesus makes it even more personal at John 6:35. Dhe Jezusi u tha atyre, unë jam buka e jetës, ai që vjen tek unë nuk ka për të uritur kur, edhe ai që beson tek unë nuk ka për të etur kur. Kjo do të thotë që ai është burimi që plotson këtë uri dhe etje shpirtërore. This means that Jesus is the source that completes the hunger and the thirst. Ai nuk ofron vetëm diçka për nevojën tonë, He does not just offer something for our need, por ai është vetë përgjigja. but he's the answer himself. Por ka edhe një varg që thellohet tek Jeremia 29:13. But there's an even deeper verse at Jeremiah 29. Dhe keni për të më kërkuar, edhe do të më gjeni, kur të më kërkoni me gjithë zemrën tuaj. Kërkimi I vërtet nuk është I përfaqësor, The true search is not surface, është I plot, I But it's- përqendruar, I sinqert. but it's complete, it's sincere. Kur të më kërkoni me gjithë zemrën tuaj, When you search me with all your heart, kjo flet për një kërkim të plot, jo të ndarë. and it speaks about a complete search and not a temporary search. Nuk flet për një zemër që është e ndarë, në 50-50. And he does not talk about a heart that it's divided 50-50, Jo një kërkim vetëm në moment të nevoje, and not a search only when needed, jo një interes I përfaqësor, and not a surface level interest, por një kërkim ku mendja është e fokusuar, vullneti është I dorëzuar. but a search when the mind is focused and the will is surrendered, Edhe dëshira është e sinqertë, and the desire is sincere. sepse është një kërkim që nuk kënaqet me gjëra të tjera, Because it's a search that is not happy with other things, por shkon drejt Zotit 100%. but it goes directly to God 100%, Dhe shpesh kërkojmë shumë gjëra, and we often search a lot of things, por jo gjithmonë kërkojmë Perëndin në këtë mënyrë. but not always do we search God this way. Ne shpesh kërkojmë përgjigje, And we often search for answers, kërkojmë zgjidhje, and we often search for solutions, po ashtu kërkojmë dhe bekime. and we also search for blessings. Dhe mos nuk keq kuptoni kur e them këtë, And do not misunderstand me when I say this, sepse këto nuk janë gjëra të gabuara, because these are not wrong things, sepse ne kemi nevojë për këto. because we need these, Por në thelb ky varg po flet but in deeply truth, this verse speaks about për të kërkuar atë që jep Perëndia, to search for that, for the thing that God gives, po për të kërkuar dhe për të kërkuar atë që vetë Perëndia është. and to search for God, what God is. Dhe kjo ndryshon gjithçka, And this changes everything, sepse kur kërkimi është I plot, because when the search is complete, edhe përgjigja është e sigurt. then the answer is secure. Do të më gjeni, You will find me. nuk është një mundësi, This is not a chance, nuk është një ndoshta, and this is not a maybe, është një premtim I drejt për drejt. but it's a direct promise. Perëndia nuk fshihet nga ai që kërkon me sinqeritet të plot. God does not hide from that who searches him with
with full sincerity. Ky varg na çon në një pikë shumë personale. And this verse leads us to a very personal point. Sa I thellë është kërkimi im, How deep is our search? sepse nuk është fjala sa shpesh kërkojmë. But because the word is not how much we search, Po apo kërkojmë ne Perëndin. but it is are we searching for God? A është një kërkim që del nga nevoja momentale, Is it a search for momentary needs? apo nga një zemër që ka kuptuar se pa Perëndin nuk mund të jetoj. Or is it from a heart that understands that without God it cannot live? Dhe pyetja është lind natyrisht. And the question arises, Çfarë po kërkojmë ne realisht në jetën tonë? what are we really searching in our lives? Sepse ne të gjithë kemi uri dhe etje. Because we all have thirst and hunger, Dhe çdo njeri ndjek qëllimet dhe ato gjëra që do të mbushin në jetën e vet. and every human goes after what he wants to complete in his life, Dhe disa ndjekin gjëra të përkohshme, and some go after temporary things. por ka edhe të tjerë që kërkojnë atë që ka vlerë të përjetshme. But there are those that look after the ones that are eternal things. Dhe për ata Jezusi jep një premtim që ndryshon gjithçka. And for those people, Jesus gives a promise that changes everything. Ata do të ngihen. They will be risen. Kjo nuk është një shpresë e pasigurt. And this is not a hope that is insecure, Është një garanci. but it's a promise. Ai nuk thot mund të ngopen, It does not say that they will be fulfilled, por thot do të ngihen. but it says that they will be full, Sepse Perëndia nuk lë bosh atë që kërkon me gjithë zemrën e tij. because God does not leave empty the one that searches with his whole heart. Pra ky varg po flet, And this verse is talking about një uri që nuk shuhet lehtë, a hunger that is not easily full, një etje që vazhdon, and a thirst that continues, dhe një marrëdhënie që bëhet burim jete. and a relationship that becomes a source of life. Sepse ashtu si trupi jon nuk jeton dot pa ushqim dhe ujë, Just as our physical body cannot live without food or water, po ashtu edhe shpirti jon nuk jeton dot pa Perëndin. our spirit cannot live without God. Do të ndalemi tek vargu 7. I want to stop at verse 7. Të bekuar janë të mëshirshmit, se ata do të gjejnë mëshirë. Mëshira në Bibël nuk është vetëm një ndjenjë keqardhjeje. Mercy in the Bible is not just a feeling of pity, Është dëmshuri që vepron falje dhe ndaj atij që nuk e meriton. but it's a feeling that acts towards towards somebody that does not deserve it, Për të mos dhënë atë dënim që dikush meriton. to give it to somebody, to give judgment to somebody that deserves it, Por një zemër që reflekton karakterin e Perëndisë. and a heart that reflects the character of God. Çfarë do të thotë të jesh I mëshirshëm? What does it mean to be merciful? Pra një njeri I mëshirshëm Now, a merciful person, nuk mban zemërim, he does not hold grudges, nuk kërkon akmarrje, and he does not seek revenge, nuk gjykon me ashpërsi, and he does not judge with por harshness, zgjedh falje në vend të dënimit. but he chooses forgiveness over punishment. Ai shet tjetrin jo vetëm për gabimin, And he does not see the other for their mistake, por edhe për nevojën e tij për hir. but for his need for grace. Tek Efesianëve 4:32 fjala na drejtohet. And at Ephesians 4:32 it says, "Dhe jeni dashamirës me njëri tjetrin, zemërbut duke falur njëri tjetrin. Pikërisht ashtu si Perëndia për hir të Krishtit ju ka falur ju." Ky varg e vendos mëshirën në një bazë shumë të qartë. This verse holds mercy at a very clear base. Në faljen sepse jemi falur më parë, We forgive because once we were forgiven, sepse mëshira nuk filloi nga ne. because mercy does not begin with us, Ajo buron nga përvoja e hirit të Perëndisë. but its source is from the grace of God. Është përgjigjja ndaj asaj që kemi marrë. And it's the answer for the thing that we have taken. Sikurse Perëndia ju ka falur. Just as God has forgiven us, Është standardi. it's the standard Falje e plot, falje pa kushte, falje e vazhdueshme. of a complete forgiveness, a forgiveness without conditions, and a forgiveness that is consistent. Një njeri që ka kuptuar faljen e Perëndisë, And the person that understands the forgiveness of God, ai nuk e mban faljen për vete, he does not hold that forgiveness for himself, por e shpërndan edhe tek të tjerët. but he spreads it with others. Luka 6:36. Luke 6:36.
Prandaj jeni të mëshirshëm sikur dhe Ati juaj është I mëshirshëm. Modeli ynë nuk janë njerëzit, Our model should not be people, por vetë Perëndia. but God Himself. Mëshira e Tij është e durueshme, And His mercy is patient. është e vazhdueshme dhe nuk mbaron lehtë. It's continuing and it does not end easily. Pra thirrja për ne sot është, And the call for us is this: le të reflektojmë karakterin e Atit në jetën tonë, let's reflect the character of our Father in our lives. sepse mëshira nuk është vetëm reagim ndaj situatave, Because mercy is not just a reaction to a situation, por është identiteti I njeriu që I përket Perëndisë. but it's an identity for somebody that belongs to God. Dhe mëshira që japim ndaj të tjerëve është pasqyra e mëshirës që kemi marrë nga Perëndia. And the mercy that we give to others is a mirror of the mercy that God has once given us. Dhe një zemër e prekur nga hiri nuk qëndron e fortë, And a heart divided from grace does not stand strong. por bëhet e butë dhe false. It stands strong and does not stand strong, but it becomes soft and forgiving. Dhe në këtë rrugë njeriu përjeton vazhdimisht mëshirën e Perëndisë në jetën e tij. And in this journey, the person experiences the forgiveness of God continuously in his life. Vargu 8. And at verse 8, të bekuar janë të dëlirët në zemër se ata do të shohin Perëndin. Një zemër e të lirë do të thotë një zemër pa gabim. A pure heart does not mean a heart without mistakes, Por një zemër e pastër, e sinqertë dhe e pandar përpara Perëndisë. but a heart that is pure, that is sincere and is not divided before God. Një zemër e të lirë është një zemër që I përket plotësisht Perëndisë. And a pure heart is a heart that belongs fully to God, Jo perfekt, por e dorëzuar. not perfect but surrendered, Jo pa luftë, por e vendosur. not without war but it has a decision. Dhe Bibla vendos një tekst shumë të fortë te zemra, sepse aty fillon gjithçka. And the Bible has a very strong word on the heart because it's where everything begins. Fjalët e urta 4:23. Proverbs 4:23, ruaje zemrën tënde me përpikpëri se prej saj burojnë rrjedhat e jetës. Kjo do të thotë që jeta jo nuk drejtohet nga ajo që duket jashtë. This means that our life is not led from the things from the outside, Por nga ajo që ndodh brenda nesh, but from the things that happen on the inside of us, nga vendimet që marrim, from the choices we make, rruga që zgjedhim, from the journey that we choose, gjërat që duam, and from the things that we want, apo gjërat që ndjekim. or from the things that we choose to follow. Dhe të gjitha ato burojnë nga zemra. And all of these find their source in the heart. Dhe Jezusi e lidhë drejt për drejt me atë që ne vlerësojmë më shumë. And Jesus links it directly to the thing that we believe in the most. Mateu 6:21. Matthew 6:21. Sepse ku është thesari juaj, atje do të jetë edhe zemra juaj. Kjo është shumë e drejtpërdrejtë, This is very direct sepse zemra gjithmonë ndjek atë që konsideron të vlefshme. because the heart chooses to follow the thing that is of value to it. Nëse thesari është e gjatë e përkohshme, And if this treasure is in temporary things, zemra do të lidhet me to. then the heart will be linked to them. Por nëse thesari është e Perëndia, But if the treasure is in God, zemra do të rriqet drejt tij. then the heart will be pulled towards Him. Prandaj pyetja nuk është vetëm çfarë themi me gojë, And the question is not only what we say with our mouths, por çfarë ndjekim ne thellësisht me zemër. but it's what we truly follow in our hearts. Dhe ku ndodhet thesari jon? And where our treasure is located. Dhe këtu kuptojmë diçka shumë të rëndësishme. And here we understand something very important. Perëndia nuk kërkon që ne të dukemi mirë nga jashtë, God does not want us to look good on the outside, por ai kërkon që ne të jemi të vërtet nga brenda. but He wants us to be true inside. Ai nuk kërkon performancën tonë, And He does not want our performance, ai kërkon zemrën tonë. but He wants our heart. Ai nuk kërkon për sosmëri njerëzore, And He does not want human perfection, por ai kërkon një zemër që I përket atij. but He wants a heart that belongs to Him. Vjen Samueli 6:17. 1 Samuel 16. Por Zoti I tha Samuelit, mos I shiko pamjen ose shtatin e lartë, se këtë e kam refuzuar, se Zoti nuk shes si njeriu, sepse njeriu sheh nga paraqitja e jashtme, por Zoti sheh në zemër. Pra pyetja nuk është a dukemi mirë përpara njerëzve, And the question is not do we look good in front of the people, apo kemi një formë të bukur të jashtme, or do we have a beautiful shape on the outside, por çfarë po sheh Perëndia ku sheh zemrën tonë. but it's what God sees when He looks at our heart.
Sepse kur Zoti kërkon zemrën, Because when God searches the heart, ai nuk kërkon një pjesë të saj, He does not want only a piece, po ai kërkon gjithçka. but He wants everything. Kur është gjithçka, And when it's everything, do të thotë dashurinë tonë, it means our love, dëshirat tona, it means our desires, prioritetet tona. and our priorities. Dhe kur ja japim zemrën Perëndis, And when we give our heart to God, ai nuk ka lënë asgjë jashtë. He does not leave anything outside. Dhe pastaj vjen premtimi i jashtëzakonshëm. And here comes the promise. Mateu 5:8 thotë të bekuar janë të lirat në zemër, se ata do të shohin Perëndin. Matthew says, blessed are those who are pure in heart, for they will see God. Kjo nuk është vetëm për të ardhmen, This is not only for the future, por është edhe për tani, but it's for the present too. sepse një zemër e pastër fillon të njohë Perëndin më qartë. Because a pure heart begins to know God more clearly Ta ndjej më afër and to feel Him dhe closer ta kuptoj më thellë. and to understand it deeper. Por tu fillon dhe një realitet që nuk duhet ta anashkalojmë, But here begins a reality that we must not sidestep. sepse kur ne vendosim të përkasim plotësisht Perëndis, Because when we choose to belong fully to God, fillon një betejë brenda teje. then a battle on the inside begins. Galatasve 5:17. Galatians 5:17. Më fal. Se mishi ka ëndje kundër frymës dhe fryma kundër mishit dhe këta të dy janë në kundërshtim me njëri tjetrin, kështu që ju nuk mundeni t'i bëni gjërat që do të donit. Kjo nuk është thjesht një teori, This is not just a theory, është përjetim. but it's something that can be experienced. Sa më shumë afrohemi me Zotin, The closer we go to God, aq më shumë e ndjejmë këtë përplasje. the stronger this battle feels. Ti lutesh, And you pray, Zot më afro më shumë e ty. God, bring me closer to you. Dhe me njerë diçka brenda teje kundërshton. And immediately something on the inside is against it. Lutesh përsëri, And you pray again, Zot ndrysho zemrën time. God, change my heart. Dhe përsëri ka rezistencë. And again there's Dhe resistance. pse është kjo? And why is this? Sepse fryma po merr të rend. Because the spirit is winning this battle, Dhe ajo që është e vjetë nuk do të dorëzohet lehtë. and the things that are old do not give up easily. Tani isha një ditë duke pyetur pastorin And pikërisht për këtë situatë. And one day I was asking the pastor about this situation, Dhe pastori më dha një shembull shumë të fortë që ngeli thellë në mendjen time. and he gave me a very strong example that is stamped on my mind. Dhe ai më tha këtë: And he told me this: Arnold, imagjinon nëse unë filloj të godas krahun për 5 minuta. imagine if I begin to hit your shoulder for 5 minutes. Ti atë mund ta ndurosh. You can endure this. Por nëse filloj 10 minuta, But what if I do it for 10 minutes? akoma ti mund ta durosh. You can endure it again. Por nëse vazhdoj gjithë ditën, But what if I do it all day? do thuash ndal, po më vret. You will say, stop, it's hurting me. Prandaj vëllezër dhe motra, Now, brothers and sisters, e njëjta gjë ndodh me mishin ton. the same thing begins with our flesh. Kur ne ecim me Perëndin, When we walk with God, fryma fillon të godas mishin the spirit begins to hit the flesh, dhe mishi fillon të akohet, ndal, po më vret. and the flesh begins to complain. It says, stop, you're hurting me. Por mos u ndal për shkak të kësaj përplasjeje. But do not stop because of this complaint. Mos u trish kur bëhet e vështirë. Do not pull when it becomes difficult. Mos mendoj që diçka është gabim, And do not think that everything is incorrect. sepse shpesh kjo është një shenjë që diçka po rregullohet. Because often this is a sign that something is beginning to repair. Dhe ka një zë që përpiqet të të ndaloj. And there is a voice that tries to stop you. Një zë që të thotë, mjaft, nuk ja vlen. A voice that tells you stop, it's not worth it. Po ai zë nuk vjen për të të ndihmuar. But this voice is not trying to help you, Vjen për të të mashtruar. but it's trying to deceive you. Prandaj mos e dëgjoj atë zë. And do not listen to this voice, Por le të vazhdojmë. but continue Dhe kur nuk është e lehtë, even when it's not easy, edhe kur ndihesh në betejë, even when you feel in battle, edhe kur brenda ka zëra kundër, even when inside there's voices against it, sepse në fund, because in the end, një zemër e lirë nuk është ajo që nuk lufton, a pure heart is not the one that does not fight a battle, por ajo që nuk dorëzohet. but it's the one that does not give up. Është ajo që zgjedh çdo ditë, It's the one that chooses every day unë i përkas plotësisht Perëndis. that it belongs fully to God. Tani do të dalim te vargu 10 deri në 12. Now I want to stop at verses 10 to 12.
Të bekuar janë të persekutuarit për hir të drejtësibërjes, se e tyre është mbretëria e qiellit. Të bekuar jeni ju kur për hir tim t'ju fyejnë e t'ju persekutojnë edhe të thonë gjithë të këqijat kundër jush në mënyrë të rreme. Nga zëlloni e jeni te të gëzuar, se i madh është problemi juaj në qiell, se kështu i persekutuan edhe profetët që ishin përpara jush. Tani ka një moment në jetën e çdo besimtari ku besimi nuk bëhet vetëm një ndjenjë e bukur. Now, there's a moment in the lives of every Christian where this belief does not become something beautiful, Po bëhet një zgjedhje që ka luftë. but it becomes a choice that there is a battle. Jezusi nuk ndalet vetëm të cilësitë që nuk Jezusi nuk ndalet vetëm të cilësitë që duken të buta dhe të dëshirueshme. Jesus does not only stop at the qualities that seem to be soft and desirable, Por e çon mesazhin në një nivel tjetër më dhe thotë: but he sends the message to a whole different level and he says, Të bekuar janë ata që përndriqen për hir të drejtësisë. blessed are those that are persecuted for righteousness. Kjo është pika ku besimi bëhet real, And this is the point where belief becomes real. sepse shumë duan bekime, Because a lot of people want blessings, por të gjithë janë gati për çmimin. but not all of them are ready for the price. Sepse dikush vendos 100% jetoj vërtet për Perëndin, Because somebody chooses 100% to live for God, jeta e tij fillon të ndryshojë, his life starts to change. jo vetëm brenda, por edhe jashtë, Not only on the inside, but on the outside. sepse drita që ndiset brenda nesh, Because the light that is inside of us, ajo fillon të shihet. it begins to be visible, Dhe jo të gjithë reagojnë njësoj ndaj kësaj drite. and not everyone reacts the same to this light. Disa e pranojnë, Some of them accept it, disa e refuzojnë, some of them refuse it, dhe disa largohen. and some of them go distant from this light. Tani do të ndaj një dëshmi të vogël nga jeta ime në këtë realitet. Now I want to give you a small testimony from my life. Kur unë shpëtova ishte natë rreth orës 11. When I got saved, it was at night around 11 o'clock, Dhe jo natë ndryshoi gjithçka në jetën time. and that night changed everything in my life. Dhe nuk ishte thjesht një emocion, And it was not only just an emotion, por ishte një përjetim dhe një takim I vërtet me Perëndin. but it was a real experience with God. Nuk vura gjuhën në sy gjithë natën. And I didn't sleep a single minute that entire night, Ishte një paqe që nuk mund ta shpjegoj. and it was a peace that I could not explain, Një gëzim që nuk ndalej. and a joy that could not be stopped, Një prani e Perëndis kaq reale. and the presence of God so real. Dhe fillova vetëm të adhuroj. And I started to give glory to Him Me lot, me këngë deri në orën 6 të mëngjesit. with tears and with songs until 6 a.m. Dhe këto nuk ishin lot trishtimi, por lot gëzimi. And these were not tears from sadness, but tears from happiness. Doja të pushoja, por nuk mundesha, And I wanted to stop, but I couldn't, sepse jo ndjesi ishte si një burim që nuk shteronte. because this feeling was like a source that could never end. Dhe mezi prisja t'ja tregoja të gjithëve. And I could not wait to show it to everybody. Fillova të telefonoja të afërmit e mi. I started to make some phone calls with my relatives, Mandje mblodha gjithë rrethin tim shoqëror, and I even gathered all my friends për të dëshmuar se çfarë Zoti ka bërë në jetën time. to testify to them what God did in my life. Tani nëse do të nginit rrethin tim shoqëror, Now, if you know my friends, kam kaluar një jetë shumë të errët. I have experienced a very dark life, Dhe kjo dritë vajti të kajoj errësirë, and this light went to that darkness që Zoti më kishte nxjerrë nga kjo errësirë. that God had delivered me from the darkness, Dhe për t'ja treguar atyre, and to show it to them, dhe shumë shpejt gjithçka ndryshoi. and soon enough everything changed. Njerëzit filluan të më shohin ndryshe. People started to look at me differently. Disa më quajtën të dobët, Some called me weak, të tjerët më quajtën të çmendur. some called me crazy, Fillova të humbas mishi që I konsideroja më të afërm. and I started to lose friends I considered close. Dhe aty kuptova diçka. And then I understood something. Po jetoja pikërisht atë që Jezusi kishte thënë. I was experiencing the exact same thing that Jesus had said. Do t'ju fyejnë, They do të will, thonë çdo të keqe kundër jush. they will insult you and they will say all evil about you. Sepse kur ti fillon të jetosh vërtet për Zotin, Because when you really start to live for God, jo të gjithë do të qëndrojnë me ty. not everybody will stay with you, Drita jote do të shqetësoj.
and your light will begin to trouble you, Ndryshimi do t'i ballafaqoj, and your change will begin to open their eyes, dhe disa do të largohen. and some of them will depart from you. Por Jezusi thot, të bekuar jeni, But Jesus said, "You are blessed are you, jo sepse është e lehtë, not because it's easy, por sepse është e vërtetë. but because it's true." Kjo provojë nuk është e veçuar. And this experience is not divided, Është një rrugë që shumë para nesh e kanë kaluar. but it's a road that many before us have experienced. Sepse në shkrime flitet për njerëz që u përballën me refuzime, për ndjekje dhe vuajtje. Because in the scriptures it talks about people that faced refusal and persecution and insults. Dhe megjithatë për ta thuhet tek Hebrejve 11:38. And for those people it's talked about at Hebrews 11, për të cilët bota nuk ishte e denj, ata u endën në përshkret të tira, në përmale dhe në guvaj, në shpellat të dhëut. Dhe te Veprat e Apostujve 5:41 thuhet. And in Acts 5:41 it says, dhe ata u larguan nga prania e këshillit të ngazëlluar që u konsideruan të denj të vanin turp për emrin e Jezus. Kjo nuk është një gëzim i zakonshëm, This is not an ordinary happiness, por një kuptim i thellë i asaj se për kë po jeton njeriu. but a deep understanding for what that person is living. Dhe ja ku vjen te premtimi që Jezusi jep këtu te fillimi i vargu And 12. here is the promise that Jesus makes at the beginning of verse 12. Nga zulloni e jeni të gëzuar, se i madh është shpërblimi juaj në qiell. Be happy and be joyful, for your reward in the heavens is big. Dhe për ta mbyllur, And to close that off, duke parë të gjitha ato që Jezusi na mëson, from seeing everything that Jesus teaches us, kuptojmë se bekimi i Perëndis nuk lidhet me një jetë të lehtë, we understand that the blessing of God is not linked with an easy life, por me një jetë që i përket atij. but with a life that it belongs to Him. Dhe kjo rrugë nuk premton gjithmonë pranimin e njerëzve, And this journey does not tell you that you will always be accepted by people, por premton pranimin e Perëndis. but it promises the presence of God. Nuk premton reati, And it does not promise comfort, por premton mbretërinë e qejve. but it promises the kingdom of heaven. Dhe për secilin prej nesh lind një pyetje personale. And for all of us, there's a personal question that is born. Çfarë ka më shumë vlerë për ne? What is more value to us? Pranimi i njerëzve apo besënkëria ndaj Perëndis? Being accepted by people or to be loyal to God? Sepse në fund ai që qëndron me të Because in the end, the one that stays close to Him, nuk humbet kurrë, por fiton gjithçka. he never loses, but he wins everything. Amen.